Djali filmoi një dhelpër, por ajo në moment i ka rëmbyer portofolin. Dhelpra është një kafë shumë dinake dhe ky është fakt shumë i njohur prej shumë kohësh. Por në këtë rast është më se e vërtetueshme. Një djalë anglez e ka parë me sytë e tij të faktuar këtë gjë. Ndërkohë që ka qenë duke ecur rrugës, Iriu është përballur me një ekzemplar dhelpre të egër. I habitur nga takimi pazakont, menjëherë ka vendosur që ta filmojë skenën me celular dhe më pas ta ndajë atë me miqtë e tij në Snapchat. Ajo që nuk mundi ta imagjinonte ishte që kjo kafsh djallëzore sapo ju ofrua i ka rëmbyer portofolin dhe ka arritur të largohej me shpejtësi. Djali menjëherë është vënë në ndjekje pasaj, por pa arritur që ta kapte dhe nuk mundi dot të gjente edhe portofolin e tij.